Thoshte, po ça me tregu me namën? Deri më ka shpërtheku ato këmishat e pëlhurës, tha u rrxu i ra fekt. Jetën ko po du me të falenderu edhe për shumë fotografi edhe video ekskluzive që na ke ofru për herë të parë emisionit Mes nesh në storjen që kemi pregadit për ty. Pse deri sot nuk i ki publiku krejt këto? Jetojmë në një ambient ku ti thirr në kek dhe i thu të lutem, të lutem, a ka mundësi me ardhë me na rregullu rrymen, se kemi defekt, ai thotë, ai hajt bre burrë tonë kanë probleme me rrymë. Momentin që i thu, more po ta luj bre nanën, thot prit se po vi me ta ndreqë rrymën. Nja 2 javë s'kom dalë pi shpis, Naimit i kom mungu në dy odeona, ty të kom marrë, belet i ke bo, po nuk ka problem. O, zot, tash me mu, pas ka problem. Po ma halal, Naim. E kam ri orkestru kangën Ka dal bek se ka endek. Hajde djal, djal i ri, hajde djal, djal i ri, sikur lulja në saksi. Rruza të vogla nëpër flokë, do me thonë, mi përmendin edhe detajet ma të vogla. Si ata të Miria. Mirie Braja. Mirie.